punojmë për të bërë regjistrin e... Qeveria do zhvilloj sërish të ndërim për zonën e lirë ekonomike të spitalës, por me kushtet të reja. Ministre e zhvillimit ekonomik, turizmit, tregtis dhe sipërmarjes, Milva Ekonomi, në të parën intervjist televizive që prej marjes së detyres, shpjegojnë emisionin ekopolitik të Aurorës Sulqes, arsyet përse u ndërpre gara në tenderin e parë. Gara pati komente që para se të fillonte vlerësimi i kompanive dhe për këtë arsye gara u quajte pavlefshme. Ndërkohë që bashkë me këtë vinde reflektimet, dhe reflektimi për spitalën ishte i tillë që mbas hapësira 250 hektar është gjithashtu një hapësirë madhe. Hapësira 250 hektar mbase mund të ndahet në zona më të vogla dhe duhet të thrasin këtu investitorë të tjerë për ta parë këtë gjë. Më serioz, kompani më të mëdha? Kompani nga të cilat ke nevojë të marrësh dhe një rekomandim nga ambasadat që janë këtu prezent në vend. Gjë që nuk ndodhi në rastin e parë. Ndodhi sepse u drejtua ambasadës kineze për këtë gjë, po ndodhi në fazën e dytë, jo në fazën e parë. Në fakt ndodhi, kjo gjë ndodhi. Dhe cilat ishin dhe rekomandimet që ambasada kineze rekomandoi që ajo ishte një kompani që nuk ishte në një historik shumë të fortë në vendin e vet. Ministri i Ekonomisë hodhi poshtë mundësi të rishtetëzimit të armës. Seti ka pakic aksionesh. Kur se merr dot vendime me njëherë. Ka nevojë që ti konsultoj këto vendime, gjithashtu ka nevojë të shikoj dhe situatën se çfarë dëmi ose çfarë krize shkakton ai te sistemi bankar. Dhe nuk bëhet fjalë fare për të kthyer një rishtetëzim, sepse ndërkohë do kalojmë në arbitrazh, situata na kthehet në një barë të madhe financiare. Çfarë do ndodh? Do falimentoj dhe po dhe po keni shoh se kjo ndodh duhet të hequr më pas statusi i investitorit strategjik. Çfarë do ndodh realisht me kompaninë? Do është një gjë në proces dhe akoma nuk është se ka një konkluzion që unë mund t'ju them që është vendosur të bëhet kjo. Është një gjë që po studiohet. Ministria deklaroi se do të kalojë në si të gjitha koncesionet, pasi deri më tani nuk ka informacion se si kanë vijuar kontratat. I është bërë thirrje ministrive të linjës të depozitojnë pranë Atrakos të gjitha kontratat që ato kanë deri më sot. Deri më sot janë 143 kontrata, të bëra deri në 2013-ën dhe 14 sot të depozitojnë të gjitha për fushën ku këto veprojnë, për sasinë që e vlerës monetare që parashikon kontrata, për jetëgjatësinë e kontratës dhe kush është konsorciumi që e zbaton këtë kontratë. Konkretisht, çfarë do ndodhi me këto në momentin që krijohet regjistri dhe që ju keni informacionin se si ato kanë operuar? Që në fillim deri në fund. Do merren të gjitha rastet një nga një. Ministria deklaroi më tej se ekonomia shqiptare nuk është në deflacion. Sipas saj, tkulja e konsumit lidhet direkt me aksionin anti-informalitet. Çfarë ka bërë që konsumatorët të kenë një lloj pasigurie emocionale për të shpenzuar, por jo munges parash.